Unë e jam Nezhmia Gejci Bekulli, jetoj në Polluzh, punoj në QKM Fedranas. Për luftën, çka kime thonë masrosit Likoshonit edhe tjasharve, mo jenë shpërndo njerëzit, na jena gjinë që shkena mujtë në të mundësit e tu na matë mira që shkena posë mundësi. Në fund të morsit, në 98-ën, jena të bu në shkullën fillore në Krajkovë, shumica e punëtorëve shëndetësor edhe aty ka qenë doktor Hafir Shaula, Tashindjer, doktor Gani Halilaj, Arsim Haxhiu, doktor Fadil Beka edhe disa persona tjerë. Na kanë thonë si lufta ka fillu, ju lutem në mënë njerëzve sa të keni mundësi. One me profesion mami sa masi jëmë konë mami, une shumicën e kuhës këmë nejtë në shpe në Polluzh. Disa gro kanë orë në shpetem edhe kanë lindë, po shumica më kanë marë edhe në përshpia. Vërbës, Shtutis, Polluzh, Bajic, Drenas e tjera. Masë njanarë në të naunës, kërë e në dorë për shpije, masë rostit tre shokët jena dollë për shpija edhe jëmë shpërgull në Drenas. Në Drenas atje këmë nejtë në goti krejtë kuhen, këmë lindë gro, u kone informume se në shtadhe së përdi, u kone informume edhe në Teriza, e këna posë në Drenas nga të aty, u kone informume ku këmë nejtë unë cilën shpi edhe krejt, i kanë informu edhe gratë, qashtu edhe muë, ku morë borna, ku më posë borna bëllë, gjendja u konë e ranë, gjendje lufte, qashtu. Ju më shku në fshatin Vërbës, tërse ne Shtutic, Polluzha është e madhe. Kur u konë koha e mirë, ju më shku e nërë njerëzit të më kanë morë me kire, me traktura, kush ka posë. Pra edhe ka posë njerës, ka posë kërë, ose që e di në rast, ademi në Shtuticë, ja ku marru emnin asoj grusë, në dytë natës, bura, derin, gu, u konë, o e nërë dë njerëzit më kanë morë, ju më shku e këmë lindat grunë. Ajo ka lindë djollë edhe bomër, ja kanë mytë në luftanë, në ofenzivë të Vërbësit. Lëvizja nuk u konë në shtirë, se kur të kohë njëri vëllënet për punë, qashtu edhe zutit një manë. Se do me thonë, me linë gjendje lufte në shtatë zonë, nuk është aqelit. Po pej vëllënetit, obligimit e ki obligim morale krejt, në punëtur shëndetësur, jena për me ndimu. Shtirë nuk u konë qashtë shumë, po tuta strejsi që aty janë tanë. Këm posë raste shumë, po dy i veqaj. Një, aferdita Demonko, është tërsenikot, ka lindë fëmi djallë me dvdejkon, me hidrocefalos, i thujnë asoj anomalije, aja u ka rast shumë i ranë. Po, kur u pështu gruja, apet jëmë konë e knaushne. Tjetëri rast, as vetë që 40 vjetë përnojnë që këmë fë Drenas, as vetë nuk e di në Drenas, edhe ato e këmë lindë, as vetë nuk e di që ka prezentu. A ka prezentu ku ka akraoj, apelvi ku a komët, po kur të ki shpunën, të du shpunën, edhe e shkume ndi mund qasoj pacientë, edhe zëtë është i matë një mënë, ka lindë qikë, 3-40 minuta menzi e këmë dzirë se ka posë mundime, lindja e ranë, lindja e porë, gjatë lindjes. Unë ka një mu edhe grautë. Në të farë me të datë e pjau ka që shenë konë. Nujtë fëtëftë, nujtë në zetë, 40 minuta menzi vdi që e qikë si është e gjallë. Ato mëjnë është ta me ja përmendë e amnin është këmete bujarë mëqullë, si ka lindë, e po klekot djetër, tash ajo qika është jetën jashtë në Gjermani u martu. Mojna kontakte me këtë raste, nëna dhe boba
të soqikës, sëherë të vinë drena, se janë ofër aty, vinë pytin për mu shumicën e here, a bënë me poa këto asa ku ashtë. Momente të lumëtëra gjatë luftës, zbesaj zdi si ka posë. Menon Mars, masrosit jasharve, unë ka nërë familia jemës, në Laush, në kone, ku më posë nonën, kunatën, edhe 5 fëmijë të vëllovët, plus kunatën 7 zonë. Kur ka nërë dhe ta menon Mars, te unë, që atëherë pak, një të rëu, pak, i më shliru. Zbesë kërkush, si 5 ditë nuk më hangër bëgë, pe 5 marsit deri me 9 mars, kërë më ka orë familja e jem në pëllush të unë, vetëm qaj dohan, bëkë hangër s'kam. Për liri i gëzimat ma Moskou, se na gjeneratat e vjetra, ma shumë kina hjek për shambull, ma shumë jena mërzit, se si, ma shumë jena edhe nuk, se si jena gëzu. Për pavarësi, as për shkrim, nuk di, as me thonë, as me shkru asish. Ka qenë djenje e mirë, e kena festu me familje, me kolegë, me... Për pavarësin e Kosovës, shumë urime për gjithë popullin shqiptor, se meze e kena prit këtë ditë. Edhe ja uroj të gjithëve pavarësin e Kosovës. Shumë urime.